Bresciani, Presidente della Repubblica d'Albania, Sua Eminenza d'Albania, Monsignore Massafra, Presidente, presenti a questo convegno. Naturalmente ringrazio tutti i partecipanti e continuare ormai la tradizionale lettura del messaggio per la pace di Papa Francesco. Signore e signori, un cordiale benvenuto ed un sincero ringraziamento per la vostra partecipazione a questa giornata. Vi ringraziamo veramente dal profondo del nostro cuore, perché con la loro presenza sottolineano nei confronti della pace, della solidarietà, dell'integrazione. In questo, di grande aiuto ci sono i messaggi annuali di Sua e ripreso nel messaggio della pace e quello delle conseguenze provocate dall'indifferenza dell'uomo sull'ambiente naturale. I rapporti fra l'uomo... Gli anni a venire, la nascita oggi del Centro Europeo di Scienza della Pace, Integrazione e Cooperazione che il padre Bertoldi e il rettore Magnifico hanno fortemente voluto, qui davvero a nome di voi tutti ringraziando il suo Presidente, prego il suo Presidente di prendere la parola, grazie. Falemderit. Po, edhe për mua duket që fati ishte i veçantë të marr mikrofonin pas mesazheve kaq të shenjta që na dha kardinali. I nderuar eminenca juaj, kardinal Antonio Maria Velio, Ad Bertoldi, profesor Giardina, nuns apostolik, shkëlqësi ambasador, profesor, klerik, student. Pa dyshim që më së pari dhe unë do desha të shpreh falënderimet dhe kënaqësinë e veçantë për ftesën e marrë, për të qenë pjesë e kësaj aule, por edhe të këtij evenimenti, për diskutuar rreth mesazheve të shenjta, të atit të shenjt në kontekstin e ditës botërore të paqes. Ne shqiptarët, dhe jo vetëm Shqipëri, ruajmë ende me aq dashuri edhe krenari vizitën historike, do me thëmë se dhe të paharruar të adit të shenjt Papa Francesku të Shqipëri, pa dyshim në radhë parë si një eveniment i prezencës së adit të shenjt në tokën e Shqipëve ashtu siç dhe ai e cilësoi për zgjedhjen e Shqipërisë, jo vetëm si vendin e parë europian, por si vendin nga i cili mesazhet e papës si adresoheshin të gjithë botës, si vendin i cilin ati shenjtë zgjodhi për të promovuar parimet më të mira të njerëzimit që mbanin mesazhet e tij. Parimet e dashurisë, dashurisë për njëri tjetrin, parimet e mirësisë, të kontributit ndaj së mirës nga gjithë secili, pavarësisht statusit dhe pozicionit shoqëror që mund të ketë një individ në jetën që jeton. Dhe parimet e respektit, të respektit të ndërsjellë dhe reciprok ndaj kujdo, ndaj cili do, pavarësisht se tjetri është ndryshe nga ty, përfaqëson një komb tjetër, përfaqëson një fe tjetër, përfaqëson një racë tjetër. Pra, dëshiroj që ju garantoj, eminenca juaj, kardinal, se këto mesazhe, Papa Francesku të Shqipëri, jo vetëm që i morëm dhe i kuptuam si mesazhe inkurajuese për Shqipërinë dhe shqiptarët,
por si një motiv që Shqipëria dhe Shqiptarët një kom dhe një vënd jo shumë i ma në kontekstin global mund të ofroj për mes eksperiencave dhe traditave ti më të mira për konsolidimin e këtyre parimeve, për promovimin e këtyre parimeve dhe për ruajtjen e këtyre parimeve, të cilat përkojnë me përpjekjet shekullore të shqiptarëve që përmes këtyre parimeve ti rezistonin padrejtësive, ti rezistonin luftrave, tendencave për asimilim dhe të arrinin të ruajnë identitetin e tyre kombëtar. Shkruaj njëkohësisht ta shfrytëzoj këtë rast për të shprehur në emrin tim personal, por gjithë qytetarëve shqiptar, mirënjohjen dhe mikpritjen e madhe të këtyre mesazheve që Papa jep në kuadrin e ditës botërore të paqes, si mesazhe të cilat inkurajojnë jo vetëm mirëkuptimin, jo vetëm bashkëpunimin, jo vetëm integrimin, por me gjitha parimin thelbësor që i bën ato reale, thjeshtësi. Filozofia e Papa Franceskut në përhapjen e parimeve më të mira dhe ruajtjen e parimeve të mira, duke ruajtur thjeshtësinë, thjeshtësinë e komunikimit, thjeshtësinë e të kuptuarit, thjeshtësinë e ndërtimit të respektit, e ka thjeshtësuar jo vetëm kuptimin e mesazheve të Adit Shenjtë, por jep dhe mundësitë për të vepruar në mënyrën më të thjeshtë dhe eficiente të mundshme në realizimin dhe jetësimin e këtyre parimeve për të ndërtuar pastaj jetën tonë përditshme, në familje, në komunitet, në një shtet, në një rajon, në një kontinent, apo në rang global. Prandaj dëshiroj dhe ju lutem eminencë për të cilëni edhe një herë, shenjtërisë ti Papa Franceskut, të gjithë dashurinë dhe respektin dhe mirënjohjen e popullit shqiptar, dhe garancinë që këto parime do të jenë gjithmonë pjesë vetëm e identitetit kombëtar shqiptarëve, por dhe i kontributit dhe i angazhimit tyre në çdo aspekt të jetës. Padyshim unë besoj që ajo çka po diskutohet në këtë akademi, si parime thelbësore, bashkëpunimi, integrimi dhe paqja, janë dimensione shumë të rëndësishme, por mbi të gjitha dimensione të cilat nuk mund të realizohet dhe nuk mund të ndërveprojnë të shkëputura nga njëra tjetër. Nuk besoj që mund të kemi edhe një bashkëpunim pa patur dhe pa realizuar integrimin dhe pa patur ekzistencën e kushteve të paqes. Nuk besoj që mund të realizojmë integrimin pa pasur bashkëpunimin dhe pa ekzistencën e paqes. Dhe së fundi nuk mund të garantojmë paqen pa pasur gjatë gjithë kohës këtë bashkëpunim dhe pa ecur përmes integrimit. Pra, të treja dimensionet, dimensionet e pazëvendësueshme të jetës përditshme, të njerëzimit, dimensionet të cilat pa ndërthurjen dhe pa prezencën e njëra tjetrës dhe pa mbështetjen e njëra tjetrës, do të ishte vështirë të ekzistoni në mënyrë të shkurtur dhe në mënyrë të veçantë. Nëse do të shikojmë çështjet e bashkëpunimit, integrimit dhe të paqes, ne shqiptarët kemi eksperiencat tona të dhyra në kontekstin historik dhe në kontekstin real. Ne jetojmë në një rajon, si që është ai i Ballkanit, i cili ka provuar mungesën e bashkëpunimit dhe përpasoj ka provuar urrejtje,
Kemi provuar mungesën e bashkëpunimit dhe përpasoi ka prodhuar ndasi. Kemi provuar mungesën e bashkëpunimit dhe përpasoi ka prodhuar luftra. Kemi provuar mungesën e bashkëpunimit dhe përpasoi ka provuar deri dhe spastrime. Spastrime etike dhe gjenocide. Përkundrazi, kemi provuar ekzistencën e bashkëpunimit, i cili aktualisht është në momentet për të vlerësuar dhe për të përshëndetur. Dhe kemi parë se ky bashkëpunim ka bërë të mundur çrrënjosjen të paktën e mosbesimit midis nesh. Kemi provuar ekzistencën e bashkëpunimit i cili më së fundi ka provuar se paqja është shumë herë më e nevojshme, domosdoshme dhe më e mirë se sa urrejtja dhe lufta. Pra kemi provuar ekzistencën e bashkëpunimit, e cila ka treguar se zhvillimi ofrohet për gjithë në mënyrë të barabartë për të shkuar përpara. Pra ne shqiptarët kemi qenë vetëm dhe do të jemi promovues të rëndësisë që ka dimensioni bashkëpunimit, si një mirë përbashkë, dhe si një aset i cili nuk izolon dhe nuk shmang nga skëmbë. Përkundrazi i përfshin të gjithë. Në shqiptarët si kombe si vend, kemi eksperiencën tonë padyshim edhe të integrimit. Kemi pasur për fatin e keq, eksperienca shekullore të pushtimeve dhe ndarjes nga bota e zhvilluar dhe civilizuar. Dhe për rrjedhoj, kemi vuajtur pasojat e prapambetjes, të tendencës për të rrezikuar humbjen e identitetit tonë kombëtar. Dhe ka qenë një binom të procesit. Bashkëputur, fe dhe adhe, të cilat kanë bërë të mundur ruajtjen e dimensioneve kryesore të i kanë shërbyer identitetit tonë kombëtar, gjuhës, kulturës, e cila, pavarësisht kryer sfidave të mëdha përgjatë shekujve dhe fortunave shekullore, duke besuar fort tek adhe, dhe duke u mëkuar, dhe duke u inspiruar, dhe duke u ndihmuar nga feja, kemi arritur të ruajmë me fanatizëm dhe të përcjellim në ditët e mundësive të zhvillimit, pikërisht identitetit tonë kombëtar dhe kulturor. Në shqiptarët kemi pasur për fatin e keq eksperiencat e hidhura të mungesës së mundësisë për integrim. Gjatë izolimit të pa imagjinueshëm të një diktature komuniste, e cila tentoi të shkatronte dhe të bënte inekzistente jo vetëm besimin tek feja, por dhe vetë konceptin e besimit. Të bënte të pa vlefshëm dhe mjaft të dobët konceptin e adheut, në raport me ideologjinë. Dhe natyrisht shqiptarët arritën të rezistonin. Arritën të rezistonin duke ruajtur edhe fen, edhe adhen. Dhe natyrisht kjo kërkoi martirë, që si që shprehet edhe Papa Francesku gjatë vizitës së tij në Shqipëri. Në tokë martirësh, për mes të cilëve arritën të ruaj djesinë, e besimin në Zot, besimin tek feja, besimin tek e mira, besimin tek rilindja, dhe cilën arrin të ruanim dhe të kryonim më pas mundësit e zhvillimit më mirë të atë. Ne shqiptarët kemi tashmë eksperiencën tjetër, të mundësis për integrim. Sot, Shqipëria dhe shqiptarët janë prezent
në arenën e kontributeve europiane dhe botërore, si një vend antar i NATO, me kontribute në shërbim paqes dhe sigurisë. Në arenën europiane, si një vend i cili është ngulur fort në mënyrë të pakthyeshme dhe pa alternativë në procesin e integrimit europian. I proces jam i bindur që krahasë vështirësive të shumta dhe sfidave që ka përpara, do të konkludoj mbi të gjitha me një mundësi të artë dhe të madhe të shqiptarëve, të posaçërisht të brezit sotëm të ri, për të qenë një konsumator vetëm të hapësirave dhe dimensioneve europiane, po për të qenë edhe kontributor të këtyre dimensioneve. Dhe unë besoj fort, besoj në rratë parë si qytetar i këtij vendi, besoj fort si njëri lindur i rritur dhe që dëshiroj të mbetem të rjetën time pjesë e këtij vendi. Po padyshim që përpiqem të kontriboj edhe në pozicionin e lartë presidenti Republikës, që pa ta nderin të mbesohet dhe fatin ta realizoj dhe ta ekzekutoj si pozicion dhe si institucion. Ne shqiptarët kemi pasur padyshim eksperiencat e hidhura dhe pozitive në kontekstin e mundësisë për integrim, edhe në kuadrin e sfidave që njerëzimi vazhdimisht në të shkuarën, por edhe në tashmen për ndesh me fenomene tila si migrimit masiv, largimit masive, të cilat besoj mund të kurohen dhe duhet të kurohen vetëm me një qasje dhe angazhim përbashkët. Mund të kurohen duke vendosur vëmendje dhe angazhimet tek burimet e këtyre fenomeneve. Edhe në këtë dimension e shqiptarët kemi eksperiencat tona. Shqiptarët vetë në Shqipëri kanë qenë pjesë e migrimeve masive. Gjithkush prej nesh ende ka të freskët në memorin e ti, në vizionin e ti, largimet masive të shqiptarëve në fillim viteve 90. Dhe unë gjerë rastin edhe njëherë të evokoj mirënjohjen e madhe që shqiptarët kanë edhe do të kenë përjetësisht ndaj mikpritjes dhe hapjes së dyerve që u bën qytetarët e vendeve të tjera europiane, me Itali, me Greqi, me Gjermani dhe në vende të tjera, të cilët i pritën shqiptarët, të cilët shkonin për shkak të një situatë të paimagjinueshme, të një varfërie ekstreme dhe të një dhune diktatoriale nga cila kishin dalë si shoqëri që kishte shkatruar çdo gjë. Kishte shkatruar pronën, kishte shkatruar institucionet, kishte shkatruar shtetin, dhe kishte arritur deri në një masë madhe të shkatronte vetë njeriu. Po ashtu, e shqiptarët patëm dhe një eksperiencë tjetër, në kontravers të asaj që ne ekzekutuam apo provuam në fillim të viteve 90. Gjatë kohës masakrave, luftës barbare të makinerisë së Miloševićit në Kosovë, kur qindra mijëra shqiptarë, milion shqiptarë, Kosovës u detyruan të largohen nga toka e tyre dhe të vendosen pjesa më e madhe në Shqipëri, një pjesë e tyre në Maqedoni, një pjesë e tyre në vendet të tjera. Dhe me njëherë, kura vajti tek burimi i këtij fenomeni dhe u krijuan hapësira të mundshme për të jetuar të lirë, për të krijuar mundësi të njëjete, individi, familja, shoqëria, komuniteti, me forcën e Zotit në shpirt dhe orientimin e qartë të mendjes,
Shqiptarët e Kosovës, ashtu si që larguan në mënyrë masive, u rikthyen me njëherë në mënyrë masive në tokat e tyre dhe në bakrat e tyre. Fenomenet aktuale janë padyshim fenomene që kanë arsyet e tyre dhe cilat sjellin padyshim sfida. Në radhë parë sfida për trajtimin humanitar, por dhe sfida tjera që mbartin vetë brenda tyre si fenomene të cilat shfrytëzohen në kontekstin kriminal, mund shfrytëzohen dhe shfrytëzohen në aspektin dhe kontekstin terrorist. Prandaj, besoj që zgjidhjet, jo vetëm që vinë në mënyrë të përbashkët, por zgjidhjet vinë duke menduar në mënyrë integruese. Nuk besoj tek zgjidhjet që vinë përmes ngritjes së mureve. Besoj padyshim tek zgjidhjet që vinë përmes ofrimit të ndihmës njerëzore dhe humanitare në fazën e parë, dhe zgjidhjet që vinë në mënyrë afatmesme dhe afatgjatë përmes trajtimit dhe kurimit të gjithë problematikave që sjellin këtë fenomen në burimet nga e cila vjen këtë fenomen. Dhe unë besoj plotësisht tek dimensioni njerëzor i Evropës. I Evropës sot me cila është promotor i vlerave të lirisë, të integrimit edhe të demokracisë. Ashtu siç besoj tek fuqia dhe potencialet ekonomike dhe jo vetëm të Evropës për të adresuar dhe zgjidhur këtë problem tek burimi i saj. Ne shqiptarët kemi eksperienca tona edhe për sa i takon paqes. Kemi eksperienca tona të hidhura, por eksperienca tona pozitive. Shpesher jam munduar që ta shfrytëzoj pozicionin e lartë në cilin më është deleguar për të hapur mesazhin që të mos humbasim më kohë për të qarë apo për të mbetur, të trishtuar, për të shkuar në tonë të hidhur për sa i takon dimensionit paqes. Po për të parë gjithmonë përpara dhe për të shërbyer me sa më shumë mundësi që kemi në shërbim të këtij dimensioni siç është paqja. Jetojmë në një rajon i cili ka njohur mungesën e paqes dhe pasojat e tmerrshme të mungesës së paqes. Por gjithashtu, po në këtë rajon, shikojmë se sa mundësi të mëdha elaboron sot ekzistenca e paqes për të orientuar drejt zhvillimit dhe njëkohësisht për të përkushtuar dhe konsumuar energjitë dhe kapacitetet intelektuale të çdo kujt në interes të zhvillimit, në interes të prosperitetit dhe duke mos harruar asnjëherë për të qenë motivuar dhe të inspiruar ka besimin. Por ne shqiptarët kemi edhe eksperiencat dhe gatishmërinë e madhe që kemi kontribuar në interes të paqes edhe ndaj sfidave të mëdha globale, jo vetëm rajonale. Terrorizmi sot në botë përbën një rrezik eminent dhe serios. Terrorizmi ka treguar që nuk njeh kufi. Terrorizmi ka treguar që nuk përfaqëson thjesht dhe vetëm një ideologji. Terrorizmi gjithmonë më shumë po diskreditohet se nuk përfaqëson një fe të caktuar apo parimet e besimit dhe të religionit. Por çdo ditë më shumë që diskreditohet në këtë aspekt, po ashtu gjithnjëherë më shumë bëhet i rrezikshëm për këdo dhe për gjithë secilin. Për çdo vend, për çdo kom, për çdo individ, për çdo shoqëri. Dhe mbi të gjitha përbën rrezikun më të madh të botës civilizuar, e cila është arritur dhe ndërtuar me kaq shumë mund, sakrifica, luftra, për cilën duhet që të gjithë, pavarësisht dimensionit
që kemi si shtet apo si vend. Ne shqiptarët jemi krenar, dhe duhet jemi krenar, që kemi qenë në avangard të koalicioneve antiterror në rang global. Ne shqiptarët kemi ofruar atë kontribut në rang global që se ka ofruar asnjë vend tjetër i rajonit tonë. Ne shqiptarët kemi kontribuar me të gjithë dimensionin tonë për paqen dhe luftën kundër terrorit në Irak. Ne shqiptarët kemi ofruar kontributin tonë në gjithë dimensionin kundër terrorit dhe barbarisë në Afganistan. Ne shqiptarët kemi dëshmorët tonë në Afganistan. Dëshmorë në kuadrin e koalicioneve të luftës për paqen, për liri dhe për mbrojtjen e civilizimit. Ne shqiptarët jemi në avangard të koalicionit global anti-ISIS, duke ofruar atë që se ka ofruar ende asnjë vend tjetër i rajonit, bashkëpunimin në mënyrë konkrete në koalicionin e MAF anti-terror, anti-ISIS. Pra ne kemi të gjitha këto eksperienca, sa të hidhura të shkuarë son jo pozitive, aq dhe këto eksperienca inspiruese, dhe që në bëjnë krenar, jo vetëm për t'i nënvizuar gjithmonë, dhe duhet t'i nënvizojmë veçanërisht në përhapjen e mesazheve që të bëjmë për brezin e ri. Dhe unë isha shumë i lumtur sot që isha pikrisht në një ambient të tillë, ku dominon rinia, në një ambient i cili përhap dije, në një ambient i cili kultivon kulturë dhe edukim, në një ambient i cili ofron arsimim, për mes cilive mund të bëhet vetëm mirë kuptimi. Dhe naturisht mirë kuptimi dhe ky arsimim do të na çojë drejt integrimeve reale, duke ruajtur padyshim identitetet tona, identitetin ton kombëtar, identitetin ton kulturor. Ne duhet jemi krenarë si shqiptarë, që jemi kombi i Gjergj Kastriotit Skënderbeu. Këti kontributori të madh të lirisë në dimension europian. Ne shqiptarët jemi krenarë që jemi kombi i Nën Terezës, që si që thoshtë edhe vetë, i përkiste për nga gjaku dhe origjina. Ne shqiptarët, mbi të gjitha sot duhet jemi të lumtur që kemi mundësinë për të shërbyer vetes, vendit, por edhe të tjerëve, miqve, partnerve, bashkëpunëtorve, në dimensionin e paqes, në dimensionin e lirisë, në dimensionin e mirë kuptimit. Realitetet shqiptare janë të tilla që na kanë ofruar mundësinë e bashkëjetesës midis komuniteteve të ndryshme fetare, të cilat gjejnë rastin sot edhe një herë në mënyrë të përsëritur të shprehin mirënjohjen e thellë për një kontribut të jashtëzakonshëm që bëjnë në promovimin e vlerave më të mira, duke mos harruar asnjëherë që të gjithë besojmë në një Zot, por i falemi atij në mënyra dhe rrugë të ndryshme. Dhe mbi të gjitha, duke promovuar atë që librat e shenjtë të secilit prej feve paraqesin në interes të vlerave, të mirësisë, të familjes, të nderit, por këtë kurrë dhe asnjëherë të mos e marrim të garantuar në mënyrë të përjetshme. Nëse vetes nuk mendojmë, nuk punojmë dhe nuk kontribuojmë për ta ruajtur, për ta fartuar dhe për ta promovuar më shumë si një vlerë e pazëvendësueshme dhe fundamentale, në cilën problemet e mëdha të jetës që ka njeriu, që ka familja,
Herëherë ka edhe një vend edhe një kohë. Nuk mund zgjidhen pa e patur këto parime të tuat dhe pa e promovuar ato dhe pa e respektuar edhe tek tjetër. Nuk do ta kishim dhe nuk mund ta kemi këtë bashkëjetes dhe harmoni fetare pa elementin thelbësor dhe fundamental të respektit. Unë jam e bindur që tek respekti nis dhe ngrihet mirëkuptimi, tek respekti nis dhe ngrihet bashkëjetesa, tek respekti nis dhe konsolidohet harmonia. Prandaj, edhe njëherë dëshiroj nga rasti që të përfitoj nga ky takim dhe ka kjo mundësi që më dha, jo vetëm për të shprehur të gjithë mirënjohjen e thellë dhe përkulljen me respekt ndaj këtyre mesazheve të jashtëzakonshme të Atit të Shenjtë Papa Francesku, por njëkohësisht të shpreh të gjithë vlerësimin tim personal për gjithë ata, të cilët punojnë çdo ditë, angazhojnë çdo ditë dhe ofrojnë çdo ditë me mundësitë e tyre, me kapacitetet e tyre, në pozicionet e tyre, që këto mesazhe dhe vlerat e parimet që mbartin këto mesazhe t'i përkthejnë në mundësi komunikimi, t'i përkthejnë në mundësi për t'i kuptuar dimensionet e tyre dhe natyrisht për t'i jetësuar pastaj në akte dhe një gjeste që si shtot Ati Shenjtë Papa Francesku konkrete për të hapur mundësinë dhe për të realizuar integrimin tek njëri tjetri si një fundament dhe bazë dhe garanci kryesore e paqes pa të cilën secili prej nesh çdo vend, çdo kohë dhe në tërësi bota do të ishte rrezikuar. Ju faleminderit.